Maturante nga shkollat e mesme u kanë mbetur edhe më pak se një muaj mësim. Derisa matura ju afrohet, ato bëjnë plane edhe përgatitje për mbrëmjen e fundit të përbashkët. Megjithatë, gati çdo vit kemi ndëgjuar se gjatë festimeve të maturës, kjo natë për dikë është kthyer në tragjedi. Në gjendje të alkoolizuar apo pa leje për vozitje, maturantët shkojnë në atë mbrëmje me veturat e tyre ose të prindëve. Për këtë sektori për punë të brendshme Tetov, në bashkëpunim me stacionin policor Gostivar, këto ditë kanë mbajtur ligjërata sensibilizuese për maturantët e Gostivarit. Sot u mbajt ligjërat edhe për maturantët e gjimnazit të Gostivarit nga ana e policisë, të cilët këshilluan maturantët që të bëjnë kujdes gjatë festimit dhe asesi të ulen në pas timonit nëse kanë pirë alkool. Policia për atë të shpërndau edhe fletushka me material propagandistues me motën. Nuk je kukull nëse vdes në matur dhe mos u ul pas timonit pa leje për vozitje. Qëllimi i këtij aktiviteti në organizim të sektorit të përpunë të brendshme Tetov është që të promovohet të fushat edukative të dedikuar për maturantët dhe ngritja e ndërgjegjes së tyre për mos përdorim të automobilave në festimin e mbrëmjes së maturës, thotë zëdhënësi i policisë së Pologut Marian Josifovski. Sektori zëvendësisht në rrugët e Tetov, vë tek od novoj mesec startuashë së nov preventivno-edukativen projekt, не седнува изад волан без возачка дозвола, чии носители одсекот за превенција во соработка со Тетовската и Гостиварската локална самоуправа. Со проектот вкупно ќе бидат опфатени околу 4000 средношколци од Тетово и Гостивар, кои на посебни часови од полициски службеници на секторот за внатрешни работи Тетово, поблиску ќе бидат информирани да не седнуваат зад волан без возачка дозвола и да ја доведуваат во прашање собствената и безбедноста на другите учесници во сообраќајот. Младите средношколци исто така, поблиску ќе бидат запознати со законските и други импликации, доколку управуваат возило без дозвола, но и со законските импликации предвидени за нивни родители или близки, кои ќе им ги дадат возилата да ги управуваат без дозвола. Edhe drejtori i gjimnazit të Gostivari, Gjezi Kamberi, apeloj deri te maturantët, jo vetëm të gjimnazit, por deri te të gjithë maturantët e Gostivarit, që të kenë kujdes gjatë festimit të maturës dhe mos e kthejnë të njëjtën në tragjedi. Dhe ne si shkollës, në bashkëpunim me kujdestarët e klasëve, në bashkëpunim me arsimtarët, gjithmonë kemi bë apel që nxënësit të jenë edukativ, të jenë mirënjohës nga më të vjetrit edhe kështu me radhë. Tani jemi në prag të realizimit të mbrëmjes maturës. Shpresoj se nxënësit e shkollës sonë do të jenë të mirë në këtë drejtim, nuk do të konsumojnë alkohol të tepruar dhe kështu me radhë, dhe une si drejtor i kësaj shkolle apeloj të maturantët e shkollës sonë, gjithashtu edhe të gjithë maturantët e shkollave të tjera, të jenë të kujdesshëm gjatë mbrëmjes së maturës, të mos përdorin vetura pa lejen kompetente dhe të jenë të kujdesshëm edhe gjatë mbarimit të mbrëmjes së maturës, konkretisht shkuarja deri në shtëpi. Shpresoj se nxënësit maturant janë të vetëdijshëm, tani më e kanë edhe moshën të tillë, se do t'i respektojnë këto rregulla që mos përplasemi me probleme të natyrave të ndryshme. Gostivari këtë vit numëron rreth 1000 maturant. Ata, pasi të mbarojnë e gjithë hareja dhe gazmendi shoqëror, duhet t'i nënshtrojnë provimi shtetëror dhe ati shkollor.